po me këtë logjik i bie që tani të zbatoj dhe asociacionin. Me që është një marrëveshje në shkruar, edhe pse e keq. Albin Kurti e ka thënë këtë gjë. Pra, nëse po kërkohet një shoqat e minoritetit serb në Kosovë, e njëjta gjë me të njëjtin status duhet të aplikohet për minoritetin shqiptar në Serbi. Pra, ky është parimi. Sa i përket asociacionit që ju përmendët, po është nënshkruar, por në të njëjtën kohë është rrëzuar nga institucionet e Kosovës, nga gjykata kushtetuese e Kosovës, si po, një marrëveshje po, me 20... një asociacion një etnik, të cilin e kundërshton zotë. Me 22 shkelje, po, me 22 shkelje në 17 kapitull. Kështu që ajo është rrëzuar, nuk është puna që do zbatohet se s'bën kur është rrëzuar nga kushtetuesja. Po, nëse Kosovës i kërkojnë ndryshime kushtetuese, atëherë edhe Serbisë do t'i kërkojnë ndryshime kushtetuese. Kjo është logjika me cilën Albin Kurti po shkon në negociata. Dhe kjo është detyra e tij. Deri tani kjo po pritet mirë nga aleatët ndërkombëtar të Kosovës. Po. Të kthehemi edhe një herë tek ajo tentativë të paktën e informacione për atentat. Mendoni se janë faktorë të brendshëm që vinë nga Serbia apo përtej, qoftë edhe nga Rusia, që donin destabilizim, qoftë në Kosovë dhe natyrisht në reaksion zinxhir? Po këtu tani vetëm mund të spekulojmë, mund të jenë këto të gjitha që thatë ju. Ne dim vetëm atë që ka dalë tashmë, është publikuar. Dim që flitet për një person i cili është qytetar dhe shtetas i Shqipërisë, edhe sigurisht institucionet e Kosovës kanë qenë të informuara për këtë punë, ashtu si edhe institucionet e Shqipërisë. Dhe ne mund të themi vetëm që është fatkeqësi që në vendet tona, e sidomos në Shqipëri, ka në qarkullim njerëz të tillë që janë vrasës me pagese, që tani këta mund të përdoren nga gjithkushi. Mund t'i paguaj dikush prej Kinës ose prej Argentinës. Nuk e dim atë, po fakti që ka kaq shumë njerëz të tillë në qarkullim është në vetvete një fatkeqësi dhe cënon ndjenjën e sigurisë të njerëzit. Sa i përket Kosovës, Kosova ka marr disa masa që në atë kohë kur u njoftua për këtë gjë. Dhe Kosova me gjitha të është duke esur mirë në implementimin e rendit dhe të sigurisë në teren. Por a duhet hetuar në thellësi kjo çështje për të çuar tek porositësi, se ekzekutusi mund të gjendet kudo. E rëndësishme është kush është porositësi, cila është agenda që fshihet pas. Natyrisht, edhe me sa di unë institucionet e Kosovës janë duke ndjekur edhe paratë e paguara, por me gjitha të i takon edhe Shqipërisë, sepse ky person është këthyre në Shqipëri, pra pas këti rasti, dhe është detyre Shqipërisë të zbarë të qështje deri në fund, është detyre sepse është shtetas i Shqipërisë. Unë e pash në atë informacion publikuar, nuk e di sa kredibil është se me gjitha të vjen prej hakerve, por me gjitha të pash në atë informacion që Shqipëria nuk është që nuk ka informacion për gjithë situatën edhe për emrin e tij. Kështu që dhe Shqipërisë i takon ta çojë përpara hetimin.